ακούγεται. Μην πιέσει έλπανα. Φουτσουκέ με τι κάμερα. Σκανδάλ κούμπλατ. Σε ξέρετε. Με κρυπ κούμπλατ. Τι σύφταμε να δεν κάζω να γιόν ξέρω. Που πουνέτσχα. Που πουνέτσχα, ρε πάλι. Να κουζα η σύλλα. Μια ρε πάλι δεν είναι τόσο μόνο. Να σου μου διαλέξετε ότι αγέμ δεν έμρα τον τρούσμε τόσο. Με τσάντα η γατούα μου. Do t'i gatuar me shingji, qep të njoma, për isfa nuk kujtua mua, që kur ishim në shkollë... I hani me kri pra, përveç se. Vinë të ogë burë, ogë grua që fra mund t'ishte, dhe në shiste me kausha, në shiste. Edhe me shkonda të ishte 5 lek kaushi. Pra nuk kishte bache, bache nuk kishte, pa kumbla shahimi edhe caranta. Dhe vazhdojnë të shite. Ata nuk e di. Në kausha, po, vazhdojnë të shite kumbla të tharta në për kausha. Mirë, pra letë të themi dhe produktet e tjera, pra një tradit, një tradit, vërtet që u ka qëndruar kohrave, edhe vazhdimisht e theksoj, dhe është gjithmonë para shtesa jo, që kushtet ekonomike, nevojat ekonomike dhe bazike kanë bërë që këto receta të qëndrojnë të jenë tradit, por me shumë pak produkte dhe me shumë shije, dhe me shumë shije themi kër ne kemi orizin, kemi hudrën, kër është hudrë është dhe qepa e njën pa tjetër, kemi bimët aromatiki që është parfumi i tokës, që nuk ka nevoj dhe është i pa barazuar mas një loj parfumi tjetër, që është majdanozi, koper dhe nenegjik, mentër, vjozëm. Qëfar do ketë, janë të një plot. Qëfar mund t'jen emërtimet e tjera, pa tjetër që është kripa dhe piperi. Pa kripe piper nuk ka shije. Qëfar do shije të kente gjitha këto, u dhash është ku shkova, shkova pa mishin e qingjit, që unë e kam ka urdisur në fillim fare, kam përftuar lëngun dhe e kam lën tuja të që dhe ka pakun unë, se nuk do më duhet. Pra kjo recete ka vetëm mishin e qingjit si produkt? Apo mund të bëdhe me mishë vici? Kemi këto alternativa, se i kanë qefa në vizat, kur ju themi se keni këtë, të ndësojnë me produkt tjetër. Ne themi si tradit. Pastaj, se vërtet vlen, sa dhe mua të më ngrohet i gani, vërtet vlen për të shtuar. Nëse ne bëjmë diçka ndryshe, nuk do thot që gjdo gatim ti përshtatet asaj janë viset. Gatimet janë, si që është gatimi, edhe veshja është në basë të shijes. Nëse unë vërtet bëj një byrek, sepse e kam, dhe mua më pëlqen këj bashkëbisedimi jënë, sepse duat të vë, jo pikat ndi, absolutisht jo, por duat të them që është edhe ajo ndihmesa ime dhe e juaja. Nëse një byrek me themra, themrat jo gjithmonë duan të holla, sepse nëse unë byrekun do të brumin, do të zë me ujtë të gazuar, do thot që është shumë i shkryfët. Pra mua më duhet ajo themra e byrekut që të jetë trash. Pra unë gjithmonë kam kryuar, pra ndaj duat të kryoj këtë marrëdhënie mes jush, që edhe t'i sqaroj gjërat, sepse nuk mundemi gjatë emisionit kër ne i gatuajmë, pa tjetër që unë duat të them shumë gjëra dhe unë i haroj. Por mos haroni që kjo nuk është vetëm gatim, është edhe një show që ne flasim, bëjmë humor, që ne mos jemi, nuk jemi në një emision politik. Pa nuk e marim do t'aj shtruar sa në shtëpje dhe të themi dhe më te për informacion apo sqarje, po gjithse si nga dita në dit, kemi mundësi, prekim her një tem gatimi, tem... Gjithë kjo biset ishte e duhur, është hera e parë që sot them nuk ishte e kotë sa që unë të prisja... Vajnë të ngruashe, por duhe që sqarim dhe unë qepët e njoma, si që kam larë pa tjetër që lahen, unë i lajme sot dhe vazhdimisht të jenë në qëndrimin të kulojnë në këmbë, pra si që është edhe salata jeshile, pra shumë perim me që duham të lahen me qëndrimin në këmbë. Janë prerë imët dhe ishtoj të gjitha në një tigan, tigan të nxere si të doni ju. Unë nga që përdorë tiganët e thellë, pra ndaj dhe them tigan. Emërtimi nuk ka, nuk përbën problem. Ato tani do të zbuten, do të... Do të zbuten. Këtu unë do të shtoj pakës kryp. E kur them pakës është pakës, sepse pjesën tjetër unë e kam shtuar... Tek mishi, ku kemi zjerë mishin në ty. Do të shtoj edhe pak më tepër ndyrë. Dhe... Farere që vjen qepa njom dhe nenegjiku, dhjoz ma metrë, se donit të të një, ka një aromë shumë të fuqishme, që dominojnë flasë për tjetëre. Pra në verën, natyron, livath, po, shë vërtet. Edhe në gatim, edhe në salatat të ndryshme, kur i përdorim e shiloqet, dhe të përdorim aty sa më shumë bim aromatike. Letë rendisim të njësh momenti, besoj se duhet tjetë gati edhe receta në ekran, për ti ledzuar, kemi recetën e parë me shingji me qep të njoma dhe kumbulla. Kanë dalë kumbullat e tharta, mund t'i përdorim jo vetëm për neps, por edhe në gatime.
1 kg mish qingji, pak miell për të lyer mishin, 2 lugë gjelle vaj ulliri, 800 g qep të njoma, 1 filxhan kafeje oriz, 1 dor kumbulla të thata, 3-4 thelpin hudhër, nenexhik koper, majdanoz, krip, piper i zi, piper kokër jeshil. Kjo është receta me përbërësit, pra mish qingji me qep të njoma dhe kumbulla. Provojeni këtë mënyrë gatimi. Ka mjaftueshëm jeshilloqe, bim aromatike, qoftë edhe për të ekuilibruar pak yndyrën e mishit të qingjit, kështu që jemi ende në kohë për ta konsumuar dhe për ta realizuar si recetë. Do të largojmë bërthamat nga. Unë dua të sqaroj, diçka. Nëse ne duam pjesën e kumbullës, e marrim të tillë ose po të duam e bëjmë me prerje të tilla. Okay, unë do të them, bërthama shumë e njom. Bërthama është shumë e njom. Sapo. Që kështu ne mund ta konsumojmë me bërtham. Unë kam vënë që ta konsumojmë me bërtham. Nëse ju nuk dëshironi, sepse bërthama është aq e njom, sa nuk përbën problem. Sa që nuk përbën fare problem. Megjithatë, unë po e largoj. Tek mishi. Mishin për të trashur pak atë lëngun, për të trashur pak fare lëngun, e spërkasim me shumë pak miell, vetëm një spërkatje dhe e shkundim pjesët e mishit. Dhe fillon ajo trashja e lëngut, jo që të kemi në vend të supës, por të krijoj atë shtresën e kuqe të mishit. Patjetër që mbahen lëngjet brenda, pra mbahen lëngjet brenda mishit, krijon një lëng akoma dhe më të mirë dhe këtu mua nuk më krijohet, keqet e kapakun, nuk më krijohet ajo pjesa e ujit kur fillon të tretet dhe vendosim në furrë të tretet qepa e njom. Unë këtu nuk e dua shumë të tretet qepa. Thjesht të ullet volumi, por jo të tretet qepa. Do të shtoj edhe orizin, që keni një filxhan kafeje, jo plot, ose themi e rafsht, themi, jo plot, me maj. Mund të allogarisim dhe një lukë për persona, po? Pa tjetër, pa tjetër, faktikisht, në ushqimet e shëndetit, po. Një lukë për person. Një lukë supe, sepse kemi thënë që diferenca e lukës supës dhe gjilët kanë diferencë. Kanë pak diferencë. Jo dhe aq, po se është puna e garuzheve. Shumë pak. Miligram. Do të vendos 3 thelpi hudhra, që unë vendos 4, sepse 1, 3-8. Kam dhe 2 të tjerat. Kjo nuk përfundon në furrë, do jetë aty? Ne po të duam. Mund ta vendosim edhe në furrë. Ne po të duam, shumë mirë mund të përdorim edhe qep, edhe hudrën e njom, edhe hudrën e njom. Pra, vërtet tradita është traditë, por ne mund të bëjmë dhe revolucion mbi traditën, sepse o shkoj mund të merrem me të pjesën tjetër të kumbullave. Jo, ilëm edhe me bërtham. Bërtham një pjesë, aq, e shof, po. Po, është aq e butë sa që lihet me bërtham. Pra ndaj thash, bim ato prerjet. I kam bërë të gjitha prerjet. A i ke të gjitha të prerjet, pra ndaj e të vizat po. Në regull. Janë disa gatime që vërtet kërkojnë përzierje. Sikur se është që e pa e njom, sepse e ndesh për shumbull që zonjë e trazoni shumë gatimin. Unë e kam thënë vetë, që në disa gatime luga nuk futet. Në disa gatime është vetëm e përzierje të anët të nxjerrës. Dhe disa gatime pa tjetër që e duan lugën. Përse duam lugën? Po pa tjetër që ne pastrojmë këto anësoret, bëjmë një përzierje të mirë të pjesës së si përfaqës poshtë duke e përzier. Pra nëse do ta lë kështu, nuk ka shans që dhe pjesa sipër me muar të mos zbutet. Po pa tjetër që ne kemi nevojë dhe kemi shumë problem kur themi energjia elektrike, që ne përdorim kapakun. Pra janë disa gatime që pa përzierje ne nuk mund të arrim atë rezultat që ne duam. Dhe është vërtet dhe zakonisht uaj, kam bërë shmangim këto lugët metalike, përdorim sa më shumë lugët e drurit, sepse janë më lugët praktike, e drurit, po. Por përdorim edhe lugë që ne përdorim salcën, dhe salca asnjëherë nuk bëhet me lugë druri. Pra janë disa gatime që ne përdorim edhe. Pa mirë, se ka ajo silikon, ka ndalë mjaftueshëm format. Dikur gjyshet gatuani me lugën e drurit. Unë do të vendos. Vendosim tani dhe kumbullat e tharta. Pra kemi shtuar një sasi të konsiderueshme të qepëve
të njoma. Dhe koper. Pra, në shtove dhe koperin të njën, të gjitha bimët aromatike, bashkë me majdanozin. Nenexhikun e njom. Mentër, të kam lënë vetë. Po. Kanë një diferencë në arome, dhe nenexhiku bashkë me mentër. Si kurse dhe... Edhe pak piper. Piperin, ka që të bëhë, piperi është në masë. Inzit aroma piperi, jo? Inzit. Nëse ne vendosim ginger, tradita nuk ka ginger, sepse vërtet gingeri nuk njihej. Gingeri është gjithmonë, nëse piperin nxit shije, pra e fuqizon shijen, gjithmonë gingeri e balanson. Pra qep hudhër, ne vazhdimisht përdorim ginger, sepse është balancimi më i mirë i të dy i qepës dhe i hudhrës. Po. Pa tjetër që tradita nuk e ka, se ka tradita sepse ne nuk kemi njohur, nuk ekziston të gingeri. Pra ndaj nuk e ka tradita. Pra tradita është, e thash vazhdimisht, në produktet bazike që kanë ekzistuar dhe në bazë të ekonomisë që ka ekzistuar në ato vite. Nuk do të përdorim, nuk ka salcë receta? Absolutisht jo, nuk ka salcë. Tani, unë do të marë një taftë të lutem Niki. Këtë të voglën mora, me qënë se logarisim si pas sasis që kemi. Pra kemi zirë mishin e qingjit, kemi kardisur në një tigan të thellë qepot e njoma, kemi shtuar aty orizin nga një lukë për person, bimat aromatike, si që janë nenexhiku, majdanozi, koperi, mente, gjithashtu pak piper të zi, sasin e kripës për të regulluar shien, vajnë e ullirë dhe kumbullat e tharta. Këto janë zbutur të gjitha në avuj dhe në yndyrën. Mbi to do të shtohet gjithashtu edhe mishi i qingjit, i cili është zjerë paraprakisht në ujë. Pra vërtet që kjo mas do vjerë pa tjetër, nësë unë da kishë vendosu tek ena e baltës, vërtet do kishte... Që të zdhja vash-a-vash. Ne e për mua tiganin të largoj fare. Pra bëjmë sheshimin. Kemi parangrohur furën, ta kemi gati për tavën. Tani vendosim copat e mishit. Ju mund të keni marë pak më tepër, mos u shqetësoni e gatuani një recet tjetër. Mishi ka zjerë, thjesht do të lëshoja të lëngjet tek gushja, tek qepët. I duhet pak kohë. Dikute 15 minuta, do llogarisim vetëm bërjen e orizit, a? Sa të zjerë orizi? Me lëngjet që do të lëshojnë edhe qepët, po edhe me lëngun e mishit. Pra më duhet të mbuloj këtë si përfaqe, se unë kam vëndë mëlqit. Mos në fahet, pra. Po. I ke dhe mëlqit. Po, po. E qingjit. Sepse kemi thënë që ne nuk më njanojmë asë një pjesë dhe asë një produkt. Super recet, pra. Në shije, në pamje, recetet traditës, bëjmë dhe një përsëritje të produkteve, me lufrën të gatuajmë pak më vonë, kemi ato gjalpin e freskët që pash që... Albana e ka menduar për recetën e dytë, tek supa, shojmë tani produktet përbërësit e recetës tonë të parë, të cilën mos ezitoni ta klikoni në YouTube-in tonë në Rezedielli. Mish qingji me qep të njoma dhe kumbulla. 1 kg mish qingji, pak miell për të lyer mishin, 2 lugë gjelle vaj ulliri, 800 g qep të njoma, 1 filxhan kafeje oriz, 1 dorë kumbulla të thata, 3-4 thelpi hudhër, nenexhik, koper, majdanoz, krip, piper i zi, piper kokër jeshil. Shiheni sa pak produkte dhe sa e vlefshme dhe sa ekonomike është si recetë, dhe shumë e shishme. Ka që më duhet? Deri sa lëngu? Ah, me atë që kam betur del një pilaf i shkëlqyer. Shumë shumë pilafi, po, supa, po, gjithka. Supa, gjithashtu të përdojmë të kësupa, me qënë se kemi recetë të dytë. Direkt edhe në fur. E vendosim në fur. Në sa grad? Në 180 grad, për furat e fuqishme, i të hapë një mojnë po. Dhe në 200 grad, ato të furat që janë pak më të fuqishme. Për sa minuta, për 30 minuta, unë vazhdimisht të në për aq minuta, sa që e shikoni që vërtet gatesa juaj është bërë. Le të kalojmë të supa. Në qëfar gatuajmë supën? Pra kemi dy receta sot, si ditë e hënë, dhe pas kemi marë filetot, kemi marë filetot e pulës nga fix, për t'i dhënë jo vetëm shije supës, për dhe për të treguar që sa të veçanta, sa të freskta, sa të shishme janë ato nga shporta jonë fix,
përveç se produkteve të ndryshme dhe të larmishme, të proshutave dhe salciceve, si kundër e shihni edhe anën tjetër të ekranit për mënyrën se si fix, si përzjedh produktet dhe si qaset ndaj konsumatorve. Tani do të gatuajmë erdhi momenti që të marrim fileton nga produktet e tyre për ta gatuar në një recetë supe. Po filetoja zë një vend, e mora të tjetrën, apo merr të voglën më mirë. Ma jep të voglën. Ai lëm këtu. Është një nga produktet shumë të përdorshme nga persona të cilët jo vetëm mbajnë dietë, por që duan të marrin vlerat ushqyese që ka filetoja e pulës, proteinat, vitaminat, edhe mënyrat e ndryshme pastaj të gatimit, shihni se sa e freskët që është, e paketuar në vasketa të tilla, mund të trajtohet me nxehtësi përpara përdorimit, mund të piqet në zgarë, mund të skuqet, mund të zihet, mund të bëhet një supë, pra janë të gjitha variantet e mundshme të gatimit të filetos. Pra fileton e pulës, siç e kemi, e presim në formën e nuskave të baklavas. Ja. Nuk e preve deri në fund, të? Ja, nuk e preve deri në fund. Do ta marinosh tani këtë fileto? Pa tjetër, që do ta marinoj, kripën, piperin, si kurse, edhe pakës vaj. Për të vetë për arsye që unë nuk vendosa doreza, sepse unë duat të ndihë, masajimi i mishit nuk bëhet pe doreza. Po. Pra, kërkon në pjesët këtu, që ne, ja, këtu që i kemi të ndarë, të hy i gjithë marinimi. I gjithë marinimi. Ashtu është, do një ndjeshmëri, do ngrotësi dore, si që temi në njerë për brumin, po edhe mishit do prekjen drejt për drejt. Edhe rinia që e ke myt, po, duhet ta mys fare këtu me erza. Po, po. Për t'i dhënë atë shijen e veçantë, sepse mishi vërtet që kërkon të ketë erza. Që ne të ndjejmë atë shijen e duhur, por jo dhe farmak. Ka dhe kripën e duhur për t'i dhënë shije. E shohim të ndërtuar në recetën tonë, të renditura produktet, se çfarë ju duhet për një supë të shpejtë me mish pule, dy gjoksë pule, për sa anëtar jeni ju në llogarisim për grupin tonë, 2 lukë gjelle gjalp, 3 lukë gjelle miel, 1 vez, 1 limon, kripë, piper dhe buljon. Mund tjetë buljon perimesh, buljon mishi. Unë buljonin do t'a përdor, sepse kam buljonin që nuk duat alë e largojnë këtu. Nga receta e parë. Pra, marinuam fiksin, fileton e pulës. Të më ngrohet edhe këtu dhe më anë. Pra jo me vaj, po me gjalp, me gjalp lufra. Me gjalp lufra. Po, një gjalp shumë i freskët, ideal. Si ai gjalpi që zëgjyshja... Si ai gjalpi që zëgjyshja kosin, të thoja, po që një... Jo, po edhe normalisht... Ajka, e që unë shtit... E bën të veçant, bën sigurisht përpunimi, apo aroma, mënyra se si... Ne gatuam, nëse kemi gjetur gjalpin e dur, gjalpin e freskët, që e pa të butësin, delikatesën, aromën e mirë të freskët gatimeve tona, se jo të mos i kombinojmë në supat të ndryshme, në gatimet të ndryshme, gjalpin e dhe yndyrën tjetër të vajtë të ullirit. Dhe tresim mirë gjalpin, deri sa të ngrohet, edhe këtu. Apo shumë që ke një proces, një mënyrë tjetër të përgatitjes o supës, o supës me mishpule, që zakonisht teksa e lexojmë apo e sjellim në mendje na kujton atë supën e zakonshme që ne gatuajmë. Të supën e zakonshme që është ndryshe procesi. Edhe pavarësisht se procesi më do mendja se ka qenë procesi më i vjetër që ka ekzistuar. Ashtu? Më i vjetër, për ai sa mbaj mendun, gjithmonë unë flas me koherentën, sa mbaj mendun. Dhe jo vetëm gjyshja ime, sepse unë e them gjyshja ime dhe ky emision nuk i referohet gjyshes time, po i referohet gjysheve tona. Kemi gjyshes. Don, edhe këtë duan. Të gjitha gjyshet pra, që kemi njohur. Gjyshet tona duararta. Po. Gjyshet tona duararta. Pra, miellin e tresim me ujë. Me lëngun që
që përfitojnë nga mishi, që unë do përdor lëngun e mishit që kam. Po, le ta sillim këtu afër. Do të vendos fileton që të gatuhet. E largëm këtë pjesë. Të malë. Pra do gatuhet si që është fileto. Pra, një gjoks pull apo fileto e plot të cilën e marinua me ndam këtu në kanale të vogla dhe brënda tyre shtuam kryp, piper i të zi dhe vaj ulliri. Nga të dy anës, si marinim, një masazhimi mirë në mënyrë që të përthithet sasia kripës, erzave, brënda saj, dhe vendosëm në gjalpë. Vendosëm edhe kapakun që të ketë procesin termin nga të dy anët. Tani vazhdojmë me pjesën tjetër. Unë do të shtoj? Buljonin, në një tenxhere shtojmë buljonin. I cili është si pas mundësive që unë e kisha, prandaj e përdora. Një lëng mish i mbetur, lëng pule, mish viçi, mish qingji, apo një buljon perimesh. Alternativat janë edhe si pas shijes, edhe pas mundësis. Një sekund, që edhe unë mos të më marri emisioni vetëm pjesë me garuzhde. Tuk do në largoj këtu, në nxehtësi maksimale, dhe tek buljoni, unë do të shtoj mielin që e kam tretur me pakës fare uj, me pakës fare uj, sepse mua këtu më duhet, op, ja. Pra, me pëtën, buljoni tjeti në zetë, jo tjeti ftot, mielin bashkë me sasin e uj, të përzirë pak më herat. Pa tjetër, që do përdorë, më përqenë kë paketimi ri, është mori vockëll, cilule dele, nga vezët tona Beata. Kë paketim, sa vezë ka 6 kokra vezë. Nuk në zove shumë vënd në frigorifer, por nuk i referohemi paketimi, të referohemi atë që ka vetë brënda, ka veza, proteina, omega 3, dhe mënyra se si trajtohen shpendot pullat të rritura në natyrë, me kontrolin rigoros, vaksinimet e duhura, por mbi të gjitha me atë që ka i bën ato të shëndechme, është pikërisht kulotja në natyrë, ushqimi që merë në natyrë pula, për të sjellë pastaj vezën në tryezat tona dhe për të na kënaqur me shijen dhe jo vetëm, me vlerat që ajo ka. Sa vezë more? 2? 2, sepse janë të vogla. Okej. Janë të vogla dhe prandaj mua më duhen 2 të verdha veze. Bëhet 2 të verdha veze për të vetë me në arsye, ju jeni shumë të sigurt, nuk ju pritet asë njëherë supa, dhe pësë është e bardha ajo që bëm prerje në supës. Oke, e të kalojme dhe aty, dhe pasit nga ka urdiset edhe mishi pullës, nga të dy anët, do të bësh copat vogla atë, Elbana? Unë kam dëshirë të ala ashtu. Që të shëqyroj supën. Që të shëqyroj supën. Nga ka ardhur Jorgo Pulla astrologu jën, kështu që e dashur britësjape, nëse je interesuar si do tjetë jo java, po muaj pasardhës, muaj maj, kemi sot një parashikim të plot për gjithë muajnë maj, për gjitha shenjat e zodiakut, kështu që prije dhe supën me kosin, mund t'ishtë me pak kos, tra dita, me qështë e unë gjithë mërë përshë me kos supën, dhe prëndaj me erdi natyrshëm, me vezët, me të verdat e vezëve, edhe me limon, mund t'jetë alternativa tjetër edhe me kos dhe me vezë, ose vetëm me të verdhën e vezës, si aktu është piperi. Edhe? Dhe në i servirë në fund fare, i hedhim një sy të ryezës, pra edhe tavës me mish qingji me qep, por gjithashtu edhe supës me mish pule. Albana të lumë shinduar. Dhe thua Jorgos lutën pak britësjapin të këtë vërdes. Jeve mëndshme, kemi shumë informacione që vjen nga universi, nga astrologia për muajnë maj, takojnë pas pak në horoskopin e muajtë. Parashikimi yjeve për muajin maj, cilat janë shenjat e cilat do të ndikojnë më së tepër, mi cilat pozicione, planetesh do të në ndikojnë, në cilat fusha du të kemi kujdes, gjithmonë me Jorgo Pullën, i cili sa po kam rritur në rezenton, mirëse erdhe, jaftë të mbarë. Si djetë e këndësi, një dhe shtu.
Më thuaj pak si do të jetë maj, maj, dhe më si vjen direkt qasja parë. Për prillin kemi thënë fjalë të bukura, si po, ka qënë për gjitha shenjat, besoj se... E shikojmë, dhe dhe lajmet me që kanë marë muajnë prill, jo po ndryshime, ndikime, ne po vim drejt stabilizimeve të mëdha që ka Shqipëria. Por problemi është, sepse muaj maj ka dhe se sa ndikime të tjera, do të kenë kujdes ata që janë instancat të larta, do të kenë shumë kujdes, sepse kemi për para shumë ndryshime, shumë ndikime, kemi zjedhje, kemi njërën, kemi tjetër, do t'jen të kujdes shumë, sepse kemi një eklipsë, që një eklipsë që ndodhë më datën 5, në një shenjë të çuditshme që është Akrepi dhe Demi për balë, që do të thotë, ki kujdes, se kujdesin në një skuadrë futboli, është keq kur bën një autogol vetë skuadra, jo kundërshtari, dhe këtu mund bëjmë ato gole dhe problematika të mëdha që mund të ndikojnë. Bë të kemi shumë kujdes, madje shumë kujdes. Por le të hedhim një sy këtij muaji, çfarë ndikon dhe datat që kanë datat njës, më të rëndësishme që ata kanë. Muaj, që ti veçonim dhe sa ndikojnë ato tek secila shenjë. Kemi datën 1 maj. Data 1 maj do të thotë dielli dhe Merkuri në retrograd, ku do të thotë diskutime, ndryshime, gabime të së shkuarës, duket se rregullohen tani në këtë periudhë, është një periudhë shumë e mirë për të bërë një përmbledhje dhe ndikimet që ka të bëjnë në fusha të ndryshme, si që është ekonomia apo dhe ana shpirtërore. Ajo që ka do duket, që do të kenë tjenë të vëmëndshëm në anën ekonomike financiare, them, vëmëndshëm, jo se ka të një problem të matë, kështë që do ndodhi. Ka të bëjnë shenja si që është Demi, Luani, Akrepi, Ujori, të 10 ditë të dytë, do të kenë ndikime shumë pozitive në fushën e punës, në lidhje me ndryshime, me udhëtimet, njerëzit që kanë presin shumë për të bërë ndryshimin e tyre në fushën e karrierës, por në anën ekonomike. Të gjitha shenjat duhet kenë kujdes, sepse mund haqojmë të përse që duhet, dhe këtu është një problem shumë i madhë. Kemi datën 4 maj. Data 4 maj do të thotë një katërkëndës që bën ndikimi afërtita të këbinjakë dhe Neptunit e këpeshit, do të thotë që vërtet është një ndryshim, një ndikim shumë i madhë. Këtu futën politikanët, sepse Plutoni, ndikimi i Plutonit, dhe mënyra se si gjërat do vinë, është diçka shumë e madhe. Kujdesi më të madhë që do të kenë shenjës së dashit, gaforret, dhe ndikimi i akrepëve, do të jenë shumë të vëmendshëm çfarë flasin, çfarë bëhet, sepse pikërisht muaj maj po të shikoni, ka një ndikim në 2017-ën, ky eklips i vjen me datën 5, ka një ndikim në atë kohë, çfarë ka ndalë në 2017-ën, dhe gjërat që kanë ndikuar jo për të mirë në atë kohë, do të jenë shumë kujdesshëm njerëzit që janë në instanca të larta, jo njerëzit që kanë një punë stabile ose kujdesshëm. Po, do të kenë shumë kujdes në këtë aspekt. Ne marrim me radhë dhe themi se për secilën këto gjëra. 2 minuta edhe pse marrim direkt nga shenja. Tam të mbyllim pastaj. Do të datat e rëndësishme. Pra 1 maj, 4 maj. 4 maj, kemi 5 maj, kemi eklipsin hënor në aksin Akrep Dem, që do thotë mundësi rëndësi kur kemi raste të tilla është pozitive dhe nuk është negative. Këtë kupton njerëzit se thon shumë që dëgjojmë domethënë që jo po ka probleme kur kemi eklipsin, po çfarë do bëhet? Asgjë nuk bëhet përveç se pastron gjërat pa pastruar më përpara. Dhe është një kohë shumë e përshtatshme dhe ndikim shumë pozitiv që mund të kenë. Dhe këtu mund të ndikojnë jashtë mase në lidhje me fushën e kontratave të rëndësishme që mund të kenë ose çështje pozitive punë dashuri të re ose gjëra të kësaj natyre kanë ndikime shumë të mira dhe shenjat përkase. Kemi datën 9 maj ku dielli në lidhje me Uranin dhe në Dem, kjo do thotë surpriza dhe gjëra shumë të mëdha në fushën e karrierës dhe atë dokumentacionit që do kenë me jashtë, ka diçka shumë të madhe. Data 12 maj, Mërkuri në retrograd, në Dem, do të thotë me gjashkëndës që bënë me Saturin në Peshk, do të thotë që pasurit paluajshme zgjidhen pikërisht në këtë muaj. Muaj maj është muaj i zgjidhjeve të problemeve të mëdha në këtë aspekt. Kemi datën 15 maj, ku një tërkëndës që bënë gaforia dhe ndikimi në Neptunin të Peshqeve, do të thotë tek peshqit ka një mundësi shumë të mirë për të zgjidhur një konflikt të vjetër. Dhe është një mundësi shumë e mirë për të realizuar ato. Kemi datën 17 maj, ku ndikimi Jupiterit në Dem dhe me Plutonin në Ujor, do thotë që jam gati të përgjigjem çdo lloj vështërsie. Dhe në çështjet që kanë të bëjnë, përsa i përket punës, përsa i përket karrierës, përsa i përket ndryshime, do të ruajmë jaktotësinë, sepse nga data 14, 12 deri në datën 20 është një periudhë shumë e ngjeshur problematika të ndryshme që mund të kenë. Flas njerëzit me instancat larta duhet të jenë të qetë dhe të kujdesshëm, sepse do kemi edhe çështje autogol, por do kemi edhe do ndërpresim emisione se kemi lajme shumë ndonjë, jo për arsye të zgjedhjeve, mos ja bëjmë domethënë se nuk kanë të dërguar perëndis. Është 14 maj që the megjithatë retrogradën e madhe të Merkurit, ka lidhje apo jo me zgjedhje? Po ne nuk ka lidhje me shenjat e politikanëve. Kemi datën 19 maj gjithashtu pra, siç e tha Merkuri në Dem dhe gjashtë me Saturnin tek peshqit kanë ndikime shumë të mira. Data 20 maj, Marsi në Luan, në kundërshtim me Plutonin në Ujor, që do të thotë, kujdes
për shembull çështjet që lidhen me hakmarrjen, për shembull ose problemet që kam do ta mbyllun tani sepse më ka hequr nga puna, do të gjej unë mundsinë ose të zgjidh me çështje, këto zgjidhen në zgjidhje të drejta që ka të bëjnë tani në këtë periudhë. Kemi datën 21 gjithashtu me mundësi të mira që ka të bëjnë këtu, ka të bëjnë shumë një situatë perfekte në lidhje me çështjet e punës së karrierës, si do thot Luani, Ujori, Demi, Akrepi. Të ditë që të parë, të ditë që të tretë kanë mundësira shumë të mira dhe mund të ndikojnë 3 ditë para dhe 3 ditë pas. Kemi datën 23, tre këngë që ndikon shumë, tre këngë që Marsit në Luan dhe Jupiterit në Dem, ku jep mundësi për të zgjidhur problemet të qasit ose një kontratë pune dhe anë ekonomike për marrjen ose blerjen e një pasurie paluajtshme. Gjithashtu, data 28 maj, ku një katërkëndësh që bën diellin në binjak me Saturnin në Peshë, do të thotë një kompromis i detyruar për pas kujdes. To ishin pra datat më të rëndësishme të muajit maj dhe kujdesin që duhet të kemi për sa i takon pikërisht këtyre momenteve. Ti marrim me radhë të themi për secilën shenjë si qaset përballë këtij muaji. Okay. Këtë ndryshimin astrologjik. Kemi dashin. Fillojmë me dashin. Dashin e thënë duhet pasur kujdes në ndryshime dhe ndikime që ka të bëjnë sepse do bëjnë ndryshime shumë të mëdha tani në këtë muaj. Është një muaj që kujdes të shenjës së dashit për shembull janë role drejtuese. Njerëzit që kanë lënë dokumentat përgjysëm dhe nuk e kanë mbyllur akoma, duhet të jeni shumë të vëmendshëm, sepse nga data 1 deri në datën 7 e keni mundësitë e zgjidhjeve të konflikteve ashtu qërave problematike. Prandaj bini pas. Do ishte perfektja, meqense kemi eklipsin hënor në një shenjë mjaft të mirë dhe të qetë, do thot Akrep Dem, që jep një mundësi plus në lidhje me çështjet e punës dhe të karrierës, sepse mund të zgjidhni gjërat në mënyrë më të mirëmëshme, por do ishte mirë nga ana se çfarë thonë të tjerët është tjetër gjë. Çfarë bën ju matet, nuk matet çfarë thonë të tjerët. Prandaj keni kujdes në këtë aspekt, për veçanë se dashit ose çështet ligjore apo disa gjëra, nëse keni pasur ose keni probleme me ligjin, është mirë të trokisni sepse ka një është një periudhë tani që çdo gjë duhet pasur kujdes dhe duhet ecur me këmbë tokë, jo në ajër. Ana shpirtërore lidhje që kanë të bëjnë me Akrep edhe Luan, duke të mbara, por një vëmendje do të bëni me Britsjap të 10 digjit të tretë. Demi duket se ka një mundësi të shenjës së Demit për sa i përket kontratave të rëndësishme me jashtë. Do kemi dhe lajme shumë të mira në lidhje me rang botërore, kemi thënë dhe themi, nuk do kemi nevojë sepse në çështje të vizave, çështjeve të tjerave, siç flasim shtetet më të mëdha, siç është Amerika, siç është Kanada, siç janë të tjera, do vinë një moment për shqiptarët me firmë dhe me vulje rrugëta të ma kërkoni këtë brenda këtij viti. Kemi diçka shumë mirë sepse këto ndikime planetare, un thash jam i dashur në planetë, nuk ka shanse që të ndodhi ndryshe. Po të shikojmë dhe atë që unë studioj 30 vite më mbush gati dhe kam studiuar dhe parë me vëmendje dhe çdo gjë që ndodh. Dhe pikërisht është ky muaj do shikojmë dhe tu do jemi deri në fund dhjetor çfarë ka përndodhur lidhje me çështjet më të mëdha. Ne intereson të dim që shikim, është një muaj i mbar. Është me lajme të mira. Është i mbar me lajme të mira, por me ekonomi do të pasë kujdes. Tanë çfarë bën? Po të veshët mund të vinë para dhe ti prishesh pa kriter. Do thotë që nuk e ka fajn muaj për këtë gjë. Por muaj dhe shenjës së Demit që do thotë është muaj i ndikimi me tokën. Dhe toka gjithçka ndodh mbi tokën. Jemi mbi tokën. Dhe kështu që kjo që do ndodhi dhe do të ndikojë pikërisht shenjën e Demit ka të bëjë me ekonominë, ka të bëjë me maturinë në çështje pune, do ndryshojnë vend pune sepse kanë mundësinë tani dhe me paran. Është momenti dhe koha më ideale e tyre. Kujdes në anën shpirtërore sepse një ndarje që kanë pasur para 3 muajve me peshore duket se e zgjidhin dhe shkojnë në altar. Binjakët kanë surpriza përse përket këti muaj, sepse kanë nisë një udhëtim se kanë bërë dot. Kanë bërë diçka që duhet në lidhje me punën e tyre, diçka kanë ndodhur gabimisht ose pas krave, dhe shkoj dikush tjetër, jo ata që doshin të hynin në atë punë. Vjen momenti tani, zbulohen gjithçka dhe e kërkojnë punëdhënësit, i thonë, hajde sepse vendi bosh për punë dhe në profilin e tyre. Është një moment kaq i mirë përse përket shenjës së binjakëve dhe mundësitë i kanë. Një dokument shtetëror duket se e përfitojnë ose diçka tjetër ka mundësi që ata t'i rregullojnë. Për njerëzit që kanë grada në fushën e flasim për ministrisë jashtme ose policisë ose gjëra të kësaj natyre, kanë ndikime shumë pozitive apo në banka të rëndësishme, gjëra të kësaj natyre ka mundësi që juve të përfitoni të mira ekonomike sepse dhe ngritje në detyrë. Në anën shpirtërore lidhje që kanë bënë me Ujor dhe Akrep kanë ndikime shumë të mira, një vëmendje duhet të bëjnë me Virgjëresh të 10 digjit të dytë sepse mund të kenë grindje. Gaforret duket se ky moment që ka të bëjnë ky muaj nga data 1 deri në datën 13, ka një mundësi kaq të mirë dhe shumë të begat në udhëtime, në çështjet punës, lidhje me disa ndryshime të vogla që ata do kenë. Njerëzit që janë jashtë kufive të atë dheut,
Po jap me jo me fir me vul, por dhe shikojmë të do jemi. Ka të bëjë shumë dokumentacione. Dhe i marrin dhe ka indikim shumë mirë, pra ne duhet i bëjmë pas. Nëse kanë bërë një aplikim para disa kohëve. Dhe vjen momenti nuk i kanë marrë akoma ose kanë bërë një vit. Ç'a ndodh? Po ja pra është momenti tani që të trokasin ku ose mund të duhet dokument shumë i thjeshtë dhe ta nuk e kanë çuar. Është momenti tani që ti rregullojnë këto gjëra dhe është momenti dhe koha më ideale e mundshme. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me ujor dhe me peshorë të ditës së dytë, vëmendje mos të nxitohet. Luanët kanë mundësinë dhe japin rëndësi momentit dhe mirë bëjnë. Po bën një kohë gjatë nga fundi janarit, 27 janar, 4 mars, kanë pasur disa probleme me çështjet e dokumentacionit. Vjen një moment tani, në këtë muaj është muaj më i begat i tyre, muaj më i mirë i dokumentacioneve. I lajmë mund të kenë marrë parë dje, ose javën e kaluar, por gjysmë lajm do ta thosha sepse nuk është i plotësuar për ato që do të bëjnë ata. Për dokumentacione, për çështjet që kanë bënë me punën e tyre, kanë bënë me ekonominë, kanë bënë me blerje, pasurit paluajtshme e kanë mundsinë. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me peshk dhe me akrep të dhjetë të tretë është mundësia shumë e mirë për martesë ose një lidhje të kthenë lidhje serioze se është momenti i tyre. Virgjëreshat, mundësi, rëndësi, dashuri pa kufi, e kanë mundësin të palidhurit, mund të nisin diçka të re. Në lidhje me punën, një punë të dytë, një burim të ardhës të dyta, përse përket shenjë së, virgjëreshës është momenti pikërisht tani, për juve të kësaj shenje. Bini pas, sepse ju e keni lënë pasdore, juve regulloni dynjan dhe lini vetën tuaj pasdore. Ajo që ka të ndikohet pikërisht në këtë muaj, keni muajin tuaj më të mirë të mundshëm, po kur mund që juve të bëni lëvizjen e duhur ose të trokisni diku për të përfituar këtë burim të dytë të ardhës ose keni njerëzit që juve ju rrethojnë që mund t'ju ofrojnë diçka të tillë. Atëherë keni kohën më të përshtatshme nga data 4, një ditë para eklipsit, se është shumë mirë të ndodhi kjo, nga data 4 deri në datën 24, është një periudhë shumë e mirë përsa përket shenjës së Virgjëreshës të bëjnë lëvizjen e duhur. Do ta kujtojmë, do jetë vonë më pastaj që të shikojnë çfarë do të bëjnë, sepse do t'u jepet mundësia, kështu që e kanë mundësinë të gjatë. Në çështjet që kanë të bëjnë me anën e një punë që kanë pasur para disa kohëve, duan që ta spostojnë më për më vonë, ose dinë se çfarë duan në punë private të tyre, por ka mundësi që në anën ekonomike ta stabilizojnë, është koha e tyre. Në çështje që kanë bënë anën shpirtërore, lidhje që kanë bënë me gafore dhe me ujor duke të mbara, një vëmendje do të bëjnë me peshk të 10 ditë të dytë, se mund të kenë disa grindje në fushën e ekonomisë. Peshoret. Çfarë më thënë për peshoret? Peshoret, motoja për muajin maj është eci avash sepse nxitoj. Në lidhje me çështjet e punës së tyre, ose janë në role drejtuese, do ndryshojnë pozicion, për të mirë apo për të keq tjetër gjë. Por do të pasë kujdes atje ku do të shkojnë, sepse mund të kenë thënë 5 lekë më tepër, do vish këtu dhe është. Po themi që për mirë apo për keq tani t'ju themi që është pra, për mirë. Pranoja, është për keq mos shko. Tani që të kuptojnë. Do vjen atje. Mirë po, pa marr informacione për atë firmë që po shkon. Okej. Okay. Mos firmos. Shiko germat e imta. Lexoje mirë sepse nëse pas nesër nuk ta ka fajin ai që të punson, ke fajin vetë që nuk e ke lexuar. Dhe duhet pasur shumë kujdes lëvizjet që mund të bëhen. Sepse nuk i gëzohesh aty dy lekshi që mund të marrësh më tepër, ku lë dhe punën tjetër, nuk merr as tej pastaj. Pra do të keni shumë kujdes me vizë kuqe në lëvizje nga i vend pune. Çështjet që lidhen me anën shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me britçap, me dëm të 10 ditë të tretë dhe me shigjetar të 10 ditë të parë, është mundësia shumë e mirë për të stabilizuar të gjëra. Akrepët. Akrepët është momenti i tyre. Sepse ndodh që eklipsi i Hënës, që ndodh në shenjën e tyre, por në aksin akrep-dem, që demin kanë përballë, u jep një mundësi plus. Çfarë ka ndodhur tek akrepët? Në 2007, në 2017, ndodhin pikërisht tani, padrejtësitë janë bërë atëherë. Dhe e kanë ndjerë disi këtë vit. Përdesi, po do shikojmë, do marrim me radhë sa akrep, ne, do shikojmë që është një vërtetësi shumë e madhe. Jo shek një leje për shkakun ndërtimit me pa drejtë, për supozoj. Në atë kohë 2007, vjen tani plotësimi i shumë gjërave sepse janë bërë shumë gjëra pas krave të akrepëve. Sa akrepët nuk flasin shumë. Akrepët janë të ligjit, edhe pse nuk duken, por akrepët flasin me sy dhe e kuptojnë që është gabim, por kanë një të mirë se kanë japin një gjatësi në kohë. Nuk flasin, por kur mbushen shpërthejnë dhe po shpërthyen është një problem. Vjen momenti tani, përsa përket shenjës akrepëve, në këtë pikë do ta zgjidhin në këtë muaj të bekuar, shumë i mirë, që është i muaj maj, është muaj shumë pozitiv në lidhje me çështjet që kanë bënë me këto gjëra. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bënë me ujor, pra akrep ujor,
akrep dem, edhe pse kanë përballë, duhet pasur kujdes sepse pastrimet që bëhen tani në këtë eklips dhe mundësitë që jepen për të palidhurit, ta kthejnë një lidhje në një lidhje thjesht në lidhje serioze, është momenti i duhur dhe mund ta realizojnë. Është pikërisht kjo kohë, është pikërisht ky moment dhe mund ta stabilizojnë siç dëshirojnë ata. Por do kenë pa kujdes me një pasuri e paluajtshme, marrjen e një dokumenti ose rifreskim dokumentacioni për sa përket akrepve. Shigjetarët, fokusin më të madh shigjetarët do kenë tek ekonomia. Edhe pse ata janë gjithmonë në thonjza cop-cop, por nuk ngelen se pa para. E po tani, edhe cop-cop dhe pa para nuk shkon. Çfarë do themi? Legët që vijnë duhet ti kursej ndisi, sepse harxojnë më tepër se ç'duhet. Vjen momenti që nuk është e lejueshme që të harxojnë më tepër. Ku duhet të kenë kujdes? Mbas datës 10 deri në datën 27. Është një periudhë që mund të ngjë paraja pa kuptuar. I pëlqen diçka e blen, nuk thotë jo. Të dashur, punë mirë, është një diçka që duhet pasur kujdes. Me të dashurin, mos grindën për gjëra që nuk duhet ngrindur, për gjëra të vogla, se gjërat vogla dalin të mëdha. Do pasë shumë kujdes tani, sidomos në afër eklipseve dhe në ndryshimeve ndikimeve planetare, sepse kemi edhe një Merkur në krahun e kundërt që do thotë që të jap mundësinë e zhvillimeve të gjërave të mëdha. Po gjithsesi, shigjetarët kanë mundësinë e stabilizimit ekonomik dhe të çështjeve të mëdha në ndryshimet e tyre të punës, kanë mundësi të mirë. Britsjapët në këtë periudhë janë paksa në dilema shumë të mëdha. Në dilema në lidhje me punën, në dilema në lidhje me dashurinë, në dilema në lidhje me një udhëtim të vjen jashtë apo mos shkojnë. Dhe çfarë ndodh në këtë muaj? Zgjidhjet të mëdha që do kenë të shenjës së Britsjapëve, ka të bëjnë lidhje me punën. Lidhje me punën e kanë mundësinë e një rasti tani në këtë periudhë mbas datës 5 që të trokasin diku. Të flasim me njerëz që kanë biseduar më përpara dhe nuk është realizuar akoma ajo çka do të bëjnë në lidhje me punën e tyre. Një padrejtësi që është bërë në punën e tyre, e zgjidhin pikërisht këto ditë, nga data 1 deri në datën 7, është një kohë e përshtatshme. Kemi 22 deri në 30, është perfektja për sa përket Britsjapëve. Sepse Britsjapët janë shumë të ndërgjegjshëm për ato çfarë bëjnë, por mërziten shumë pastaj se nuk e arrin ato gjëra që e kanë në dorë dhe nuk e analizojnë, ha më sa po bëj për nesër dhe nesër kanë përfunduar. Dhe është momenti tani që çdo gjë ta vënë në vendin e vet. Në fushën sentimentale, duhet të mendojnë mirë mbi lidhjet që do të bëjnë. Sepse lidhjet e së shkuarës rifillojnë përsëri nga e para, por nuk është i diçka që duke ditur që ai lidhje nuk shkon. Mirë është që të jenë anë shoqërore dhe jo dashurore. Është çik problem këtu. Mundësit janë të mira për të zgjidhur gjërat dhe koha është pikërisht tani, sepse e dinë që janë fajtorë për ata që ka ndodhur, por tani vjen puna e plotësimit të gjërave që ata kanë pas normal dhe kanë hedhur në letër dhe do ta realizojnë. Në çështje që lidhet me lidhjet e reja që mund të kenë shenjën së Britsjapit, ka të bëjnë me dash, ka të bëjnë me peshore, ka të bëjnë me shigjetar, të dy dishit të tretë dhe akrep të dy dishit të parë. Është një mundësi shumë e mirë për ta mund të gjejnë mënyrën dhe taktin e tyre për ta stabilizuar. Ujorët mundësi dhe rëndësi të veçantë kanë dokumentacionin. Pasuri e paluajtshme. Është momenti juaj. Juve të bëni diçka të tillë. Për ju që jeni jashtë, keni mundësinë e dokumentave për të realizuar një diçka shumë e madhe se do ndodhin në Shqipërinë tonë, që do kemi mundësi, rëndësira shumë të mëdha, prandaj bini pas këtij muaji, mos e lini pas dore. Lera çfarë flitet, do ani me lukë floriri, por nuk ka ardhur koha akoma, por ajo që unë ditë ju them, është ana ekonomike, financiare, është koha më e mirë e mundshme që juve të jetë ta keni më të lehtë në fushën e biznesit, në fushën e karrierës tuaj, për të bërë karrierë, juve që keni provime për të dhënë, apo për blerjen e një pasurie paluajtshme, është momenti juaj, koha juaj dhe mund ta realizoni atë. Në çështje që kanë bënë me anën shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me peshore, binjak dhe me luan të dhjetë ditë të parë, është një mundësi shumë e mirë për ta stabilizuar dhe për të arritur në kohën e duhur për martesë. Peshqit kanë mundësinë për sa përket tani që në fushën e artit, në fushën e drejtimit, role drejtuese, është kohë e tyre. Ky moment, ky muaj, do t'u japi mundësi mbi 70% që ata të realizojnë ëndrrën e tyre. Një ëndër e lënë në sirtar më përpara dhe nuk e kanë bërë, tani vjen momenti. Prandaj themi gjithmonë ne, moment, është momenti, vjen koha që realizohet ajo që ndodh. Mirë po, peshqit e kanë këtë mundësi. Dhe kjo mundësi që vjen tani, nuk ka për të arritur. Do thonë juve, po tani në maj është koha në bazë të shenjave e demit. Po i po janë peshqit, se peshqit kanë mundësi, kanë ndikimin në trekancë që bëjnë planetet, siç është Afrodita është dashuria e ekonomisë, siç është Merkuri në komunikime dhe në vendime që mund merret, siç është Saturni që jep mundësira, rëndësi të veçanta të padrejtësisë që janë bërë, ua
plotson dëshirën e tyre dhe është pikërisht ky moment që peshqit e kanë. Në çështje shpirtërore lidhjet që kanë bëjnë me akrep dhe minjak duket mbara pak vëmendje me kafore. Faleminderit Jorgo për përshkrimin dhe parashikimin e gjatë këtë herë për gjithë muajin maj të gjitha shenjave të zodiakut. Albana më bën me shenjë për tryezën që është gati, tryeza e degustimit. Të lumshin duart Albana, i ke serviruar, je gati për t'i shijuar. Ndërkohë dhe ke dëgjuar shenjën tënde të horoskopit, të lumshin duart. Jorgo, nëse dëshiron t'i provosh, pas publicitetit je gati për t'i shijuar dhe t'i testojmë shijen e recetave për ta nisur javën kështu me shije të mirë. Do t'i këshilloja shikuesit dhe ndjekësit e tu dhe tanët gjithashtu për të klikuar në astroshop.al, vazhdojnë aty ofertat, gjeni një larmishmëri, rubrika është të ndryshme përse i takon produkteve që mund të bëhen tuajat vetëm me një blerje, me një eksperiencë të tillë online, astroshop.al. Edhe njerë të uroj javë të mbarë, shihemi pas pak në Bima dhe Shëndeti. Sot në Bima dhe Shëndeti do të trajtojmë temën e problemeve që shfaqen ose sëmundjet që shfaqen në prostatën. Cilat janë ato kurat bimore, trajtimet, informacionet të ndryshme që lidhen pikërisht me simptomat, si duhet i dallojnë personat cilët vuajnë nga prostata. Mirë se erdhët, doktor, kënaqësi që jemi çdo të hënë në Bima dhe Shëndeti, me bimët në tryezë. Është një problem mjaft i përhapur. Besoj se edhe nga eksperienca juaj e keni hasur. Po, sigurisht, mund të themi edhe në renditjen e dëmtimeve që sjell kanceri në organizmin e njerëzit, mund të themi që prostata është nga më të shpeshta tek meshkujt. Në grupin e katërt. Pra, përfshi ato që janë për shembull që na dëmtojnë më shumë tek mushkërit, tek zoretrash, tek mëlçia, në sistemin nervor, tek prostata. Janë në grupin atyre e smundjeve kancerogene, cilat me të vërtet janë të rrezikshme, dëmtojnë dhe marrin jetë njerëzish. E vërtet. Fillimisht le të njemi me rolin që ka prostata në organizëm. Po, sigurisht. Por, së pari, le t'ju themi njerëzve që jo çdo njeri që është flokbardh do të preket nga prostata. Ose jo çdo njeri që baba i ti ka pësuar humbjen e jetës nga prostata, këtë fat do ta ketë edhe i biri. Pra, jo gjithmonë mund të themi që mosha mbi 50 vjeç detyrimisht do të çojë në një inflamacion të prostatës ose në zhvillimin e një kanceri të saj, dhe po kështu jo gjithmonë mund të themi që kjo ka një lidhje me trashëgiminë familjare ose me atë zinxhirin gjenetik që mund ta ketë transmetuar babai tek çuni i tij. Pra, janë faktorë të ndryshëm, janë faktorë të ndryshëm që ndikojnë ose që ndikojnë tek sëmundjet e prostatës, e në veçanti tek kanceri i prostatës. Pra, njerëzit duhet të qetësohen sepse në vetvete prostatën, që nuk është asgjë tjetër veç se një gjendër që ndodhet në fund të poshtë pjesës fundore të vezikës urinare dhe mund të themi është para rektumit, e cila mund të ngacmohet nga rektumi ndonjëherë nga ndonjë infeksion ose kështu pa diskutim i jep ngacmim edhe në harkun reflektor të prostatës. Por ajo që është shumë e rëndësishme është prostata, duke qenë një gjendër me sekrecion të jashtëm, ajo është njëkohësisht edhe gjendër me sekrecion të brendshëm. Pra, kur njeriu është i ri, kjo ka një funksion shumë të rëndësishëm në organizëm. Prodhon një lëng prostatik, i cili bën që ato spermatozoidet të rrëshqasin, por një kohësisht të kenë edhe një teren ushqyes, dhe një kohësisht i jep një largë hedhje. Pra, ky është funksioni i parë. Ndërsa, mbas moshës 50, 55, 60, kur marrëdhëniet seksuale tek meshkujt fillojnë të bien, atëhere, kjo fillon të hedhi në gjak, pra shërben tashmë ose funksionon si një gjendër me sekrecion të brëndshëm. Hedh në gjak një agent specifik të prostatës, një protein, por që i zhvën emërtimi agenti specifik i prostatës, që të regon se kjo a ka qeliza kancerogene në prostat apo jo. Pra, është gjetur një lidhje, si themi, midis PSA-s, këti agenti specifik, dhe
zhvillimit të qelizave kancerogene në brendësi të gjendër së prostatës. Kjo e ka madhësi në arsisht 20 gram, 22 gram normali e saj, për shëmbull, por mund të themi që deri në, kuptohet me moshën, me vitet e me radhë, kjo mund të shkojë brenda normalitetit në një peshë arsisht 30 gram. Qartë. Ose e thënë ndryshe, ashtu si çështja si një kokrë gështenje me kokë poshtë, ajo të ruaj deri në atë masë që brenda saj që kalon kjo pjesë kanali urinar, të mos të na krijojë pengesa, që do të thotë, nëse kjo zhvillohet nga brenda, pra kemi një adenom të prostatës si smundje që kjo fryhet entet nga jashtë. Pra që një zmadhimi i prostatës. Kjo është adenoma benigne e prostatës, nuk është kancerogene, mund të inflamohet njeriu, mund të psojë në infeksion dhe një gjë. Pasqyrimin në foto. Dhe duket. Jo, në këtë rast, prostata, po ta shikojmë, ka një lob të mesëm, e cila ka filluar që të zmadhohet dhe ngushton atë kanalin që zbret urina nga fshikza e urinës, nga vezika urinare. Në këtë rast, kemi gjithmonë mbetje të urinës reziduale. Pra, ai ngushtimi aty gjithmonë është i keq. Por, unë i këshilloj njerëzit, nuk është e mira që ata të bëjnë një pastrim të kanalit urinar nga brenda, pasi ajo mund të bëhet si ai thoi që ne megjithëse e presim ajo do të përsëritet prapë. Dhe mundet që të na përsëritet më keq. Atëherë, të gjejmë shkaktarët që e nxisin këtë dhe mandej zmadhimin e saj ose krijimin e lobit të mesëm të prostatës, që ajo shkon në fillim pun milimetrash dhe pastaj mund shkoj deri në centimetra. Atëherë, ku duhet të konsistoj meshkujt mbas moshës 50 vjeç, që të kuptojnë ajo, një ajo skema, ai grafiku që ne kemi paraqitur aty, është i mishëruar në trupin e tij apo jo? Atëherë unë do të thoshja këtë gjë. Në qoftë se njeriu shkon në tualet, pra, të filloj me simptomat. Me një simptom, po kjo është një tregues që është shumë i sakt i përpik dhe njeriu nuk harxhon asnjë lek. Qartë. Pra, hapim te bideja gjysmën e volumit të ujit. Mënyrë që ai uji aty të rrjedhë i lirshëm. Dhe provojmë ta godasim me urinë. Në qoftë se harrim ta çajmë në mes atë ujin që del nga rubineti, atëherë personi nuk e ka atë kanalin aty të ngushtuar. E kuptova, pa presioni i urinimit. Presioni i urinës, ta çaja të ndysh ose ta përthyej drejtimin e tij. Atëherë ky njeri është më së qetë. Okej, një truk ky shumë interesant, ëh. Shumë interesant, ne kemi provuar tek shumë njerëz dhe kemi provuar si e thyen ky ujin, i kemi bërë ekon aty dhe ka qenë prostata 32. Pra keni krahasuar pra presionin po, dhe ekon, dhe nuk e ekon, dhe kemi vënë re në fund të ekos, kemi shkuar, i kemi thënë shko urino përsëri, shtry dhe mirë vezikën, shikojmë urina reziduale zero. Qartë. Pra, është një tregues që njerëzit mund ta bëjnë në kushtet e shtëpisë. Po. Një nga simptomat, pra, kjo është pjesa një nga simptomat. Pra, lirshmëria, rrjedhshmëria, pa pengesa nuk duhet na vë mendja për keq. Qartë. Mos quarja natën, nuk duhet na vëmë mendja për keq. Sa shpesh. Mos quarja në kohët, moshuarit ankohen qoftë gratë. Ai mund ta quaj normale, sikur të shohet një herë natën për shemb. Përtej një herë, dy herë është problem? Mbi dy herë duhet na vëmë mendja që duhet të shkojmë dhe të bëjmë një vizitë. Pra, më e para që duhet bëhet, le të themi që është një eko abdominale ku kontrollojnë pothuajse të gjitha organet. Dhe në veçanti, mjeku fokusohet ose përqendrohet më shumë tek prostata, duke e përsëritur ekon dy herë. Po. Pra, një herë para miksionit, para urinimit, dhe herën e dytë pas urinimit, për të parë se si funksionon jo vetëm fshikza, sa elasticitet ka fshikza e urinës, por për të gjykuar mbi atë madhësinë ose seksionin e prerjes tërthore të uretrës aty, sa është diametri. Pra, i kanali urinar që shkarkon. Ka gjë penges nga prostata apo jo? Të kuptova. Pra, të vazhdojmë të tjera simptoma. Simptoma të tjera janë... Që smuret nga prostata. Kuptohet, urinimi me ndërprerje, po? Urinimi me pika, ose urinojnë një pjesë, urinojnë pak, qëndrojnë, vazhdojnë përsëri e kështu me radhë.
është ajo, pra, këtu jemi tek ato shpeshtësit në të urinuar dhe pengesat gjatë urinimit. Po, ka edhe një tjetër që është një urgjencë në të urinuar. Që do të thot? Pra, që do të thot, nëse atë kap ndjesia për të urinuar, ai duhet të shkoj me pa tjetër punë 1-2 minutash, ndryshe ka njerëz që mbarojnë punë. Po. Atëre. Që lidhe, po kjo mund të lidhet edhe me praninë e ndonjë infeksioni apo direkt me prostatën, me sëmundjen e saj. Pra, ne do ta ndajmë tash, nëse ky urinim i pavullnetshëm, po të themi, ose me urgjencë, shoqërohet me djegje. Po. Të shpesht, atëre mendja duhet na vejë që ne kemi një inflamacion të prostatës. Qartë. Pra, bakterie të ndryshme mund të kenë hyrë ose nga pjesa para më së shumti, ose nga ndonjë ushqim mund të kemi marrë ndonjë esheria coli e kështu me radhë dhe mundet që të na ndikoj për keq në acarimin e sistemit urinar e në veçanti të pjesës fundore, vezik urinare dhe prostat. Pra kjo djegja, kjo mbajtje e djegjes për një kohë të gjatë, mbledhja e një urine për shkak të lënia në fundin në kavanoz për 24 orë dhe shohim që në fund mund të kemi një precipitat mbetje, mendja na shkon që mund të na dalin edhe kristale, oksalate, kalciumi, dhe këto janë si ai mielli i xhamit, ju themi ne njerëzve, që japin këtë djegjen, por njëkohësisht, edhe kur ato rrinë atë vezikën urinare, ato gryen nga brënda dhe njeriu do që detyrimisht të shkoj dhe ti shkarkoj. Pra, këtë djegjen duhet të andaj mirë, më shumë mund të jemi tek kjo zmadhimi benigni prostatës, pra që nuk është kancerogjene, po është një inflamacion i saj. Atëre, më shumë vëmendja duhet përqendrohet këtu, vetëm nëse prostata fillon që të na degenerojë, sidomos ai lobi i mesëm i saj, ose të rriten përmasat përtej kufive 50 cm kub ose 50 gram. Të cilat këto na japin saj. Dhe dhimbje besoj, të më pashme? Do të japin dhimbje, japin rëndes, nga njëherë japin edhe një rëndes tek testikuj, dhimje gjatë mardhënjeve, ose ajo mund të kaloj, si të thuash, mpirje në ndonjë pjese të këti muskulit gluteal nga mbrapat, qapokve, ose ajo merë pjesën e femurit, kokso femorale në poshtë, dhe jepë si një dhimje ose rëndes në njërin krau, ose majtas, ose djatas. Pra, ka shumë shenja, të gjitha këto shenja, na qojnë tek kjo gjë. Atëre, personi detyrimisht duhet të shkojë që të bëj një eko, të bëj një analizë të urinës dhe një PSA. Okej. Pra, ne theksuam që deri ku e kemi. Pra, kjo PSA-ja, kjo proteina që prodhohet nga prostata është në nivele brenda normës, apo e kalon 4-ën për shembull ose që edhe të ndahet, ka një vlerë, këto simptoma na çojnë drejt një infeksioni apo drejt sëmundjes së prostatës. Po. Ka edhe shenja të tjera, por ato më të qëndësishme, unë mendoj që po ti kemi këto, atëherë njeriu duhet marr masa që të shkojë të bëjë një identifikim. Pra ta shikojmë, çfarë është? Jemi tek një adenome e prostatës, që është benigne, është pa rrezikshme, apo jemi tek kjo e dyta. E rëndësishme është që të mos neglizhojmë asnjë nga shenjat që përmendëm, doktor, sepse me kalimin e viteve, me kalimin e kohës, gjërat përkeqësohen dhe arrim në një grad të degenerojnë në një sëmundje kancerogjene. Kancerogjene, por nuk është problemi vetëm tek ajo. Le të themi, ky kancer të zhvillohet brenda prostatës. Problemi është se ajo mund ta mbushi këtë volumin e saj dhe të dalit, të përhapet në organet fqinja aty afër, ose të na krijoj problematikat të tjera shëndetësore. Kemi në ekran përveç kancerit të prostatës që folëm, pra infeksioni dhe pjesa tjetër pastaj infeksioni që ka një individ që lidhet me simptomat e mëparshme, cilat janë dhe dy sëmundjet e tjera. Po. Që pra, prekin prostatën. Infeksioni i prostatës dhe kanceri. Këto janë më kryesore. Që të kurojmë këtë pjesë, ta mirëmbajmë pjesë të gjendër. Në momentin që personi, për shembull, shkon bën edhe ekzaminimin, sigurisht shohim edhe këto shenjat kryesore, bëhet ekzaminimi, atëhere, ky duhet marri një vendim që është shumë i rëndësishëm. Së pari, të analizojmë të gjitha ato veprimtari ditore dhe të gjejmë shkaktarin, kush është. Për shembull, në qoftë se një njeri që ndron gjatë në sedilje, shofer për shembull. Po.
dhe bën shumë pak lëvizje gjatë ditës, ky është i predispozuar që të kapet nga kjo smundje. Qartë. Në qovë se një njeri ecën me biciklet gjatë ditës, për një kohë të gjatë, ajo pjesa e shalës e bicikletës, dashur pa dashur, këtë e godet nga poshtë edhe e forcon, pra në ndikon për keqë. Pra, kur janë të përdorues të shpesh, të përditshëm, të bicikletës, ndër vite e më radhë, se mos i zbresim gjithë nga bicikletës. Po, jo, sigurisht, jo. Nëse është ndo një përdorus i duhanit dhe i pijeve alkoholike, e në veçanti pijeve të gazuara dhe me alkohol, bën shumë mirë që të heqi dorë nga këto shkaktarë, pasi dashur pa dashur, ose tek ajo e infeksionit të prostatës, ose tek smundjet kancerogene të saj, dashur pa dashur, pijet alkoholike dhe veçanti ato me gaz, birra e kështu me radhë, vetë njerëzit shprehen që, shiko, ndihemi shumë keq në momentin që neve fillojmë që të pijmë ndonjë birrë ose ndonjë pije tjetër të gazuar, ndonjë shampanjë e kështu me radhë. Pra, ne ju themi që ti shmangin këto, dhe të analizojnë si ka qenë raporti, pra, këtu është një kyç me të vërtet që neve kemi harritur, jo vetëm ta zbërthejmë, por ta konkretizojmë tek njerëzit që duke i përdorur ato, ata janë shëruar. Pra, të bëjmë një përmbysje, si themi, të atyre produkteve, proteina me origjinë shtazore, pra, të cilat, duhet të shmangin këta dhe, persona po, që kanë probleme prostatë. Proteinat me origjinë bimore. Si thuash, ajo shëja duhet të minimizohet. Nëse i peshojmë, duhet t'jen proteinat me bazë bimore, pjesë në dietës. Në raportin më të lartë, si themi 75% dhe 25-30% letë jenë këto me origjinë shtazore. E kuptova. Mund të shpjegojmë prapë më mbrapa pse duhet ta bëjnë këtë gjë dhe krahas kësaj, të gjithë njerëzit që vuajn nga prostata duhet të shikojnë dhe të gjurmojnë jo vetëm këto perimet, frutat, zarzavatet, por edhe farat e ndryshme të bimve, e cilat, në veçanti, ato fara që përmbajnë lignate. Për shembull? Për shembull, farat e lirit, farat e kungullit, farat e qijas, farat e kajsis, farat e bajame segër, farat e mollë segër, e kështu me radhë. Janë provuar, pra shkencërisht, është marrë kjo qeliza kancerogene e prostatës dhe është goditur, si thuash, në këtë pjatën e Petrit, është goditur me këto komponent kimik që neve përmendim dhe është vënë re që qeliza kancerogene ka filluar të rrudhoset, të mblidhet. Atëhere, pse të mos përdoren farat e lirit? 1, 2, deri në 3 lukë gjelën ditë. Se të mos përdoren farat e kajsis, tek farat e lirit, nëse do të gjejmë këto omega 3-shin, 6-ën, tek farat e kajsis, ne gjejmë këtë B15-ën, B17-ën. Po, në kost, në smoothie, këdo mund të përdorin? Këto mund të përdoren në salat? Po, por nuk duhet të përdoren tek qumështi. Pse? Kombinimi me qumështin? Pasi kombinimi me qumështin, edhe në pjatat e Petrit, është provuar që nëzitë, si të thuash, stimulon zhvillimin e qelizave kancerogene. Pra, i kanë patur në pjatën e Petrit, i është hedhur qumësht, qumësht lope i zakonshëm, dhe ka filluar që ta përshpejtoj, ta ndihmoj zhvillimin e saj. Tu kemi të bëjmë ato kombinimet e gabuarat të ushimeve, pra, se cilim ushim mund tjeti shëndetshëm më vete, po kombinuar... Edhe qumështi në këtë rast, ndikon për keq. E kuptova, pra duhet jetë më vete i përdorur. Ka një kuptim shkencor, sepse ajo lopa mund tjetë bars, dhe ajo ka hormonet e fitoestrogenet i ka në nivellet më të larta, gjithë që për të cilën ato kanë kaluar dashur pa dashur në qumësht. Ndërsta, tek qumësht i thartuar, për shumë tek kosi, tek dhalla, shumë e radhë, këto, si thuash, nuk japi ndikim negativ, pra janë ato transformimet që pëson njëri produkt nga fermentimi edhe transformimet e këtyre hormoneve. Po e njëjta gjë ndodh edhe me disa komponent kimik që janë marrë nga fijet e muskulit të pulës, të gjelit dhe të mishit të kuq. Janë trajtuar qelizat kancerogene dhe ato janë zhvilluar për bukuri. Qartë. Pra, në bazë të këtyre eksperimenteve,
Jo se do të themi që njeriu ka lidhje është njësoj si ajo pjata e Petrit në laborator, por derisa këtu ka dhënë një ndikim, po, derisa këtu ka dhënë një ndikim pozitiv, atëherë neve ti largohemi kësaj gjëje. Pasi ku do të fokusohet më shumë? Çfarë duhet të konsumojnë personat? Më shumë duhet të fokusohet njeriu në këto raste tek produktet natyrale, siç janë bishtajoret, që janë shumë efikase për këto raste, duke përdorur këto lakrat, pra lakra kok, e kuqe ose e bardh, nuk ka rëndësi, duke përdorur kjo brokula, lule lakra, duke përdorur lakra tegra, edhe këto janë me të vërtet të mrekullueshme, pastrojnë, largojnë toksina nga gjaku në mënyrë të mrekullueshme. Pra, le të themi këto çikoret, radhiqet, qumështoret, hithra, lpjeta. Që për fatë mirë këtu në vendin tonë gjenden në mënyrë 12 muaj viti. Atëherë, nëse bëjmë këto trajtime, do harrim që me të vërtet gjaku i këtij njeriu të kthehet në një vrasës të qelizave kancerogjene. Pra, thjesht një rregullim i dietës ditore, largimi nga ato të përditshmet që janë bërë deri në këtë moment. Që mund t'jenë bërë dhe shkak, ndoshta, që janë, mund t'jenë bërë dhe shkak për zhvillimin e qelizave kancerogjene, kalimi më shumë tek kjo bota bimore dhe tek proteinat bimore dhe do të vëmë re ashtu siç është provuar shkencërisht në pjatën e Petrit, kur gjaku i atij personi të ushqyer me mish, me vezë, me qumësht, e ka stimuluar, ndërsa gjaku i atij njeriu i ushqyer me këto produkte bimore, e ka zvogëluar qelizën kancerogjene. Për të dhënë disa receptura bimore apo trajtime të cilat na ndihmojnë në trajtimin apo në parandalimin, pse jo, për ata që fillojnë me njëra ato shenjat e para, le të shkëputemi për pak publicitet dhe rikthehemi për t'i treguar më njëherë këtu në studio. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të temës, për të folur tani për bimët dhe kryesisht bima që kemi në tryeze marrë direkt nga natyra e sjell këtu në tryezën tonë të rezidielli, është ajo bimë e cila ndihmon në zvoglimin e gjendrës prostatës. Shqopa njihet nga gjithë banorët. Ku rritet kjo bimë? Po thuaj se tereni kërkon për të rritur. Kërkon një teren shkëmbor, afërsisht në zonat gëlqerore, mund themi deri në rrëzën e dajtit, në lartësit 600-700 metra mbi nivelin e detit, i tër bregu i detit ka, shumë të rëndësishme janë, jo vetëm këto lule që janë kështu si kapsulat vogla kështu, por edhe farat e saj, pasi do të vemi tek ajo thënia që këto lignatet, që janë fitoestrogenet marra nga bimet në hapin ndikim pozitiv në zvoglimin e këtyre qelizave kancerogjene. Veç kësaj, të parat dhe në përqendrimin më të madh që mund të gjenden këto lignatet, gjenden tek fara e gjëmbit të gomarit, e cila ka një veprim të dyfisht. Ajo përmirëson, ja, është kjo këtu e bluar, dhe kjo është gjëmbaci, po, atëherë. Fara e gjembit të gomarit ndikon drejt për së drejti në dy drejtime. E para, pastron dhe përmirëson funksionin e mëlçis, që do të thotë, kjo na pastron gjakun dhe gjaku bëhet më luftarak mbi këto qelizat kancerogjene. E dyta, kjo përmban silimarinën, një ndër ato lignate më të fuqishme që ndodhen në këto farat e vogla të kësaj bime. Ne kemi treguar ndoshta kush është bima, tipike, pasi unë e kam vënë edhe në internet, është e ngatruar, ngatrohet me një gjëmbaç që bëhet nëpër kanale dhe piqet nga muaj i qershor. E kjo piqet në muaj është. Duhet ta kemi edhe një fotoja, tek është fotoja? Jo, nuk është kjo. Një tjetër. Jo, unë përsëri ua kam sjell edhe juve. Është kjo që është në paketim? Ka një ngjyrë më të errët, më shumë. Ajo është pikërisht me një ngjyrë kështu gri, ngjyrë gri. Bëhet në një lartësi deri në 1.5-1.7 metra, piqet nga fundi korrikut dhe shtatori. Nërsa ky është gjëmbaqi, Acanthus spinosa. Po, edhe kjo, atere. Kjo përmban një lule të veçantë, e cila është si kapele kështu, me një ngjyrë shumë të bukur dhe brenda saj zhvillohet
ajo fara që në një kapsul zhvillohen 2 deri në 3 fara. Ka që ma duket si fara kafeje. Si kokra kafeje, po, por është gjëmbaci. Nga ky gjëmbaci, ose do të konsumohet e bluar një lugë kafe në ditë, ose 7 kokra mund të zihen për shembull me një gotë ujë, mund të pihet ai lëngu dhe këto farat mund të konsumohen. Ose i zihen farat 2 ose të njëjtat farat 2 deri në 3 herë në ditë. Pra, ndikojnë që të dyja në lirëshmërinë, në rrjedhshmërinë dhe rrudhosin fal tanineve që ka, po të hashe të mbledh buzët kështu, fal tanineve ndikon shumë mirë edhe në rrudhosin e adenomës së prostatës. Pra, fara gjemgomari dhe fara gjembaçi janë dy gjëra të ndryshme, së dënjë dhe nga njëra tjetrën, po. Kjo është si lubu marianum, dërsa ajo tjetra është akanthus. Dëllinja e kuqe. Në të gjitha rastet e infeksioneve urinare, për shumë, djegja, urinimet e shpeshta, e kështu me radhë, njerëzit kanë mundësi që, mund themi shumë pranë shtëpisë tyre, dëllinja është një bim e përhapur pothuajse në gjithë territorin e Shqipërisë. Qoftë e kuqja, qoftë e zeza, dhe mund të bëjmë një kombinim të dy bimve, për shembull, dëllinjë, që ka me shumicë, dhe gjethe gorrice ose lvore gorrice. Ajo lvorja gorrisës ose gjethja frenon, si thua, atë urinimin e shpesht dhe atë urgjencë në të urinuar. Pra, deri sa këto bim janë, njeri u i shfrytëzon shumë mirë në dobit e ti. Tjetër është kjo, po, është kjo pelina e ëmbël, që edhe kjo po thua se me gjithë ulëtësirën perëndimore, pra ajo artemisina është një vrasëse e mirë e këtyre qelizave kancerogjene. Pra, edhe njëherë thamë të pastrohet gjaku, në mënyrë që ky të jetë tamam ai killer, ai vrasësi i këtyre qelizave kancerogjene. Dhe kjo gjë tek prostata është arritur plotësisht. E kuptova. Si të kombinohen këto bim? Pra personat të cilët ndoshta nuk e kanë atë zmadhimin apo qelizat malinje, po kanë një inflamacion tjetër, duan të parandalojnë shfaqjen e sëmundjeve të ndryshme të prostatës, për cilën folëm, shkaktarët, simptomat, pra për të mbajtur të shëndetshme. Qoftë për ata që e vuaj një problem të tillë, që për ta parandaluar. Për shembull, nëse do të përdoret hithra, këto bishtat e qershis, si çaj, tashi që në këtë periud ka plot dhe me shumicë, atëre njerëzit bëjnë një pastrim të sistemit urinar dhe largojnë edhe këto mikroorganizma që her pas here mund të angacmojnë prostatën. Po tjetër, mund të jetë për shembull, dëllinja e kuqe ose dëllinja e zezë, të cilat mund të shoqërohen përsëri me bim të tjera, si që është qikoria, radhiqja, tambëlgjaku, edhe këto janë bim pothuajse të shumë të përhapura në Shqipëri. Mund që të përdorim këto lakrat e egra një pjatë në ditë, me këto radhiqje, qumështoret, lakrat e ndryshme, po kështu edhe hithrat, thjesht i zien, i jep një valë, atë ujin e pinë për sëri, ndërsa gjetheve mund të hidhet pak limon dhe vajulliri, dhe kjo është një pjatë shumë e shëndechme. Qofte dhe këto farat e lirit që i ketë bluar? Farat e lirit mund të shtypen, të freskta, dhe mund të konsumohen 2 deri në 3 lugë gjelle në ditë. Edhe njerëzi që e kanë patur PSA në lartë, duke përdorur paka shumë nga këto bimet, dhe këto farat kuptohet, duke reguluar dhe strukturën ushqimore, ajo PSA-ja ka filluar të ulet, volumi prostatës ka filluar që të zvoglohet. Ndërsa kjo bim përdoret si çaj, thamë? Si çaj, lulet e saj, ose kjo është thahet në hije, shkunde dhe këto lulet dhe gjethet, përgatit e në çaj një, deri në 2 gota në ditë. Shumë e mirë për lirëshmëri në urinim dhe ndikon edhe tek gjendra e prostatës në zvoglimin e saj. Të gjitha këto që folëm, pra nga farat gjembaçi, farat gjemgomari, faraliri, apo pelina, dy llojet e dëllinjave, boronica, farat e lirit, farat e kijas, farat e zeza, një individ si do t'i përdori të gjitha këto, doktor? Për shembull, pra, mund të bëhet një pjatë me një mëngjes shumë të shëndetshëm, jo vetëm për prostatën, por edhe për mëlçinë dhe organet e tjera. Që ka brenda? Që ka brenda, për shembull, kosin, muslin ose tërshërën, 2-3 lugë gjelle, detyrimisht do të shkojmë tek bajamja e egër, një lugë çaj ose 2 lugë çaj, detyrimisht tek fara e lirit, pasi ato omega 3 na ndihmojnë shumë mirë, dhe mandej mund të hedhim një lugë çaj gjemgomari,
ose një lugë kafe të mbushur plot me fara gjëmbaçi të bluara. Pa. Ja, ky është një mëngjes i shëndetshëm. Po kështu. Që tjetë pak si rutinë për këta persona, po, në mënyrë që ja, ky mëngjes i shëndetshëm mund ta përdorim pa u trembur rreth një muaj e gjysmë. Qartë. Mund të shtojmë një gjell në drek e cila detyrimisht të përmbaj këtë lakrën kokë, brokulën, karotën, dhe të shtojmë në të për shembull qep, po qepa dhe hudra, sikur të na shtohen në valën e fundit. Pra, ato kanë vajra eterik lehtësisht avullushme, po mundësisht të na mbeten këtu në brendësitë saj një pjesë e tyre. Edhe kjo ndihmon shumë mirë në rrudhosjen e gjendrës prostatës. Përdorimi i këtyre bishtajoreve, për shembull tash në vendin ton ka plot bizele, bath, bishtaja fasulesh, mashurka të ndryshme, edhe këto janë të mrekullueshme për këtë gjë. I largohem i tham qumshtit, mishit, vezëve dhe mandej gjithë pjesa më e madhe e të ushqyerit, rreth 70-75% të bazohet tek kaloj tek bota bimore. E kuptova. Suksesi do të jetë pa diskutim i prekshëm me dorë që brenda 2 javëve të para. E pse jo, kur e kemi këtë natyrë të pasur me gjithë të bimë dhe që gjendën kollaj, pse jo të mos i përdorim. Ndërkohë, ka ardhur momenti që nëse keni ndonjë pyetje, mund të rrëmbeni telefonin të na merrni për t'ju dhënë përgjigje në këto minutat që kanë mbetur. Në dispozicion e di që jeni të shumë dhe di që po prisni qoftë për temën e sot me të prostatës, qoftë edhe për shqetësimet tuaja. Kemi kohë pa komunikuar me shikuesit tan në Bima dhe Shëndeti. Bëjmë dhe një përsëritje sa të vi telefonata e parë që nga simptomat dhe shkaktar ju lutem në tabelën që kemi në dispozicion dhe që doktor Ylli i përmendi edhe pak më herët, që tek simptomat, pra nëse keni një nga këto simptoma në organizmin tuaj, dyshoni për një shqetësim që lidhet me prostatën dhe me njëherë një kontrol, një eko abdominale si kundër po, tham, dhe direkt në trajtim. Pra mund të kemi djegje gjatë urinimit, mund të keni dhimbje në pjesën e poshtme të traktit urinar, marrëdhënie seksuale të pambrojtura, në mbajtje gjatë e kateterit urinar, stresi, infeksionet virale. Pra këto janë shkaktarët, duhet të themi, të ndër më të shumtit që na japin atë inflamacionin benign të prostatës. Po. Më pas, nëse këto nuk trajtohen, kalojmë në një fazë mund të na tjetër përkeqësoj situatën, për shembull, po. Kalojmë tek pjesa tjetër, nga qëndrimi gjatë në biciklet të shaktarë, sërisht, e përmëndëm këtë pjesë, po. I dhase dentare, qëndrimi ullur në ndenjëse të fort, përdorimi pjeve alkoholike dhe me gaz, konstipacioni dhe infekcioni rektal, dhe jo gjithmonë, kanceri i prostatës është trashëgimi genetike, pra nëse po, ka patur tjetë, babaj, po. Nuk mund të jetë e trashëgushme. Ka mbritur telefonata e parë, e përshëndesim dhe me presim në studion ton, mirë se erdhët, përshëndetje. Po, alo? Po, ju dëgjojmë, mirë se erdhët, zotri. Duhet komunikoj pak me doktorin. Neve jemi? Po. Ju futeni direkt në studio me telefonatën tuaj, mund ta bëni pyetjen. Po. Ulja pak zonë të lisë. Doktor? Po. Jam nga Durrësi u foli. Po. E? Po, jam mbi 70 vjeç. Po. Me prostatën. Kam probleme me prostatën në kur krye marrëdhënie seksuale, ndel me gjatë. Nuk ndel sperm. Po, ju kuptova. Po eko keni bërë për këtë problem? Po, kam bon. Si është volumi i prostatës dhe lobi i mesëm i saj? Po i këmbo edhe analizat gjitha i këmbo. Jo, eko një... A e më deli i zmadhu më del prostata, gjandra prostatë. Po, tashi më dëgjojnë qik me kujdes. Është eko, një... e këmbo edhe ekon, po unë nuk i po. Di ato, i kam ato letrat këmë. E para, për të andaluar këtë hemoragji, juve mund të përdorni me shumë efikasitet lulen e basanit dhe lulen e jimifleqit. Mund t'i bëjmë të dyja së bashku, 2-3 fije lule basani, një dorë bishtamin, të zjej në 2 gota ujë dhe këtë çajin t'a përdori 2 gota gjatë ditës. Do të vëmëre që
ato kapilarët që kanë, ndoshta kanë filluar dhe janë qarë në një zonë të caktuar, ndoshta kjo mund të jetë tek pjesa e testikujve, ndoshta tek epidimusi, ndoshta tek prostata, gjithsesi, kudo që të ndodhet, kjo vatër mbyllet nga prania e vitaminës K tek këto të dy bimë. Plus asaj, zotëria duhet të përdorit pak të në këtë qajnë e prostatës dhe vajnë e lule basanit ose ekstraktin balsamin. E kuptova, këtu pra, këto bimët që folëm jam në një paketim të tjilë dhe dëllinjën e shoftë të zezën dhe të kuqen edhe bimët e tjera dhe gjëmbat. Pra kjo ishte përgjigje e zotërisë. Tjetër telefonat, tjetër ndërryrje, mirë presim. Po, mirë mëngjes, mirë dita, në fakt, mirë se erdhët. Me dita, doktori me qësë në emision tani? Po, tjetër, ju dëgjojmë. Po. Alo? Po, na thuaj problemin se ju dëgjojmë. Ju dëgjojmë. Po. Kam një shqetësim të kjo pjesa e parë, po të të stomaku. Po. Edhe këtë ma jetë në momenti që ma rrugë i, që sforcojëm, ku qëndrojë në vend përso. Pra, është si të thuash... Lutëm jetë një gjukimja. është si një ngërç muskulor, apo është që kur ushqehen ju dhe zmadhohet volumi stomakut, ta jep atë si shetë? Jo, nuk ma e kur ushqehen, vetëm kur... Iki për kështu që sforcojmë që për gjitëm në shkabë. Pra në sforcime të ndryshme, gjitë shkallë, shetësja, po levizje. Po kjo nuk mund të jetë problemi stomakut, po mendoj i muskulaturës e jashme të saj. Pra, janë këto muskujtë cilët janë në drejtimin horizontal, vertikal dhe të pleksur, që mbajnë dhe ajo rjeta që mbanë stomakun dhe zorët. Ndoshta ky ose ka bërë ushtrime, ose mbanë pesha dhe një lodhje fizike, mund të na i shoqëroj këtë gjë. Po të ishte dhimbje stomaku, ajo nuk ka rëndësi nga qëndrimi gjatë të ullur dhe lëvizja. Nga ushime që i fut stomakut. Ndoshta një ekstrakt, një lyrje me vajnë e ulliri të kësaj pjesës, ose një ekstrakt balsamik, këti ja që të sonë situatën. Qartë. Përëndej, doktor. Masaj dhe tapik të vajnë. Shqecimi i ti të jetë... është diçka muskulore kjo. Oke, mirë. Presim një tjetër ndërhyrje në linjën tonë. Jemi drejt për së drejti, pra ju bini zilës dhe ne ju përgjemi direkt nga studio. Mirë se erdhët. Faleminderit. Mirë se erdhët, zonjë. Ju lutem, ulin i zërin e televizorit. Të lutem, desha ti bëj një pyetje doktorit, ka mundësi? Pa tjetër që ka mundësi, mund të bëni ta një pyetje, zonjë. Doktor, kam dalë me gurë në tëmës 1 cm e gjysëm. Sa mund të përdojnë? Gurë në tëmës 1 cm e gjysëm. Gurë në tëmës, po. Ju jep dhimbje? Po, dhimbje të përgjera edhe fryrje të bakut. Po, më dëgjo me kujdes. E para, duhet të kufizoni shumë përdorimin e yndyrës në gjellë. Ky shkaktari parë që jep dhimbje të shtuara dhe nga njëheri vjen si një pështjellim me një natyrë yndyrore këtu te pjesa e faringut, pra te gryka. E para, e dyta, kjo duhet të përdori, ndoshta pak këtë uthullën e mollës për të neutralizuar pak këto yndyrnat e tepërta, të përdori rigonin në gjell, edhe qaj me rigon asaja i bën shumë mirë, atë gjëmbin e gomarit që neve e përmendëm aty, dhe një kosisht është një paket e gatshme për qajnë, për gurin dhe lumin në tëmë. Pra ku janë tilte gura brënda? E cila konsiston në shkërmoqen e ti, dhe duke qënë që aji do kaloj në për kanalin e kolecistës, harin një pikë ku bashkohet me pankrasin dhe zbret në duoden. Atere, aty ajo, kur fërkohet në paretet anësore, mund t'i api dhimbje, dhe mund të vendoset një borset me ujtë ngrohtë këtu, e cila për 20 minuta ato dhimbje t'i qetëson dhe ajë guri rëshqet dhe bje drejt për zdrejti në duoden. Pra, kur dhe atë ndjek të dhimbje në madhe, ka bëdhë një efekt përdorimit tajt? Nëse do t'pi, pa tjetër, jep ndikim pozitiv. Në kuptoj. Kuptoj do të paksoj shumë yndyrë në gjellë, sepse ato janë të një natyre yndyrore,
këto gurët në tëmth, më së shumti janë me ngjyrë të verdhë. Dhe çaj që neve i rekomandojmë ja zgjidh atë problem. E kuptuam. Mirë, presim edhe një telefonat të fundit, kam përshtypjen. Alo, alo, përshëndetje, mirë se erdhët. Ju dëgjoj. Mirë se erdhët zotëri. Pyetja juaj. Kam një pyetje për doktorin. Po ju dëgjojmë. Në kryen veshët mëna, të dy veshët në kryen veshët, çfarë mund të bëj, çfarë më këshilloni? Kruarje e veshëve mund të ketë lidhje me ndonjë infeksion mykotik. Që do të thotë, nëse zotria ka këtë propolisin me rigonë në shtëpi, të lagim atë tamponin me 2-3 pika, dhe të japim një lyrje, një dizinfektim të veshit nga brenda. Ose, ky mund të marri, për shembull, një lukë gjelë e rigon, ose trumëz, por rigoni është shumë i mirë, ta hedhi një filxhan kafe, ta mbuloj këtë me raki, hedhi me dhe pak thelpinj hudra në të 5-6 kështu, dhe të marim nga kjo rakia me këtë, do të bëhet një ekstrakt aty, edhe me tamponin të lyen një kanalin e veshit nga brënda. Bëjeni dy herë në ditë këtë dhe do t'jeni më së shumë të i qetë. Nuk jeni në varianti zotëri që më ha vesh prishet ho, atë është thë popullin në legendën e vetë, gjithmon ka një infekcion. Kështu që luftojnë infekcionin që të mos e ndjeni këtë shqetësim. Faleminderit shumë doktor për gjitha këshillat që dhamë sot edhe për gjigjet për telefonuesit. Jurem mjaftë mbarë. Bisedën e sotme, sigurisht të ndarë dhe në pjesë dhe si kundër ne kemi tradit, do të gjeni pa tjetër në YouTube-in tonë, në kanalin Reze Djeli. Klikoni aty për të marrë dhe njerë përgjigjet për ju që na telefonuat dhe nuk arritë do të shënoni produktet apo këshilla që doktor Ylli Merja ju dha. Edhe njerë jaftë të mbarë, neve do të shemi nesër në Reze Djeli. Kalofshi një ditë të bukur, mirë pafshim.